Shikues të dashur, mirë se po takohemi në një tjetër epizod të emisionit Peshku i Artë. Siç e tashmë e dini, ne jemi në Rivierën franceze e sot e ka radhën Saint-Tropez. Vers brille, ça tourne vite. Ta bouche dit mon prénom, j'hésite. Le sol chauffe sous nos pas. Ky vend, siç edhe ju e dini, është parajsa vet, sepse është një vend ku mbahen shumë ndaja. Dhe këtu mund të shihni rastësisht ndonjë VIP të njohur botëror. Kështu që qëndroni me ne në fund të emisionit për të mësuar më shumë rreth Saint-Tropez. Toute la nuit. Danse avec moi jusqu'au bruit. Sot ndodhemi në Saint-Tropez, një nga perlat më të famshme të Rivierës franceze, një qytet që prej dekadash simbolizon elegancën, stilin e jetës mesdhetare dhe bukurinë e jashtëzakonshme të Bregdetit francez. Reste avec moi. Les basses frappent, ça fait boum. I vendosur në një gjitë mrekullueshëm të detit mesdhem, Saint-Tropez ka kaluar nga një fshat i vogël peshkimi në një nga destinacionet më të dëshiruara dhe më të njohura në botë. Nous on se laisse emporter. Monte, plus haut que demain. Shëtitja në zemër të Saint-Tropez është një udhëtim mes traditës dhe magjisë së kohëve të kaluara. Alors colle à nos cœurs. Porti i Saint-Tropez është zemra e qytetit, ku varka tradicionale të peshkatarëve bashkëjetojnë me jahtet luksoze të vizitorëve nga e gjithë bota. Ky kontrast mes thjeshtësisë së traditës dhe shkëlqimit modern është një nga pamjet më karakteristike të qytetit. On brûle ici. Shikues të dashur, jemi në zemrën e Saint-Tropez, jemi tek porti, ku ky port më herët është përdorur si një port i peshkatarëve, por tash është një pikë reference dhe gjithashtu njihet si simbol i luksit dhe i elitës. Këtu pra ankorohen shumë jahte të ndryshme të cilat shihen brapa meje dhe kalojnë yje të shumta ku duket si një skenë e filmave të Hollywoodit. Do shohim edhe gjithçka tjetër këtu në Saint-Tropez, kështu që qëndroni me ne për më shumë detaje. Serre-moi la main. La chaleur colle à nos cœurs. On tombe bien, on tombe en cœur. Lux Port, pra ky port simbol i jetës elitare dhe i luksit, përballë tij ka edhe shumë restorante dhe kafene të ndryshme, të cilat janë edhe ato super luksoze. Pra që i kanë goxha shtrejta, kështu që kur të vini duhet të shikoni mirë se në cilin vend futeni, sepse përndryshe mund të ju kushtoj shumë fatura në fund. E po ju lë të ndiqni edhe disa pamje, edhe po shkojmë te vendi tjetër. On verra l'aube après. Pas ce soir, pas après. Laisse le monde derrière. Viens plus près. Danse avec moi toute la nuit. La Ponche është kjo lagja e vjetër e qytetit të Saint-Tropez. Pra është një lagje me këto rrugicat e ngushta dhe shumë të bukura që të japin një energji krejt tjetër. Këto dritaret, këto ndërtesat që kanë dritaret si të ishte ndonjë shtëpi e peshkatarëve, ashtu si e ka pasur edhe historinë tek porti ky vend. Edhe ka shumë lule të bukura, shumë dyqane dhe shumë energji të mirë. Pra kjo pjesë e ka ruajtur edhe originalitetin e këtij vendi. J'ai laissé la porte ouverte. Rrugicat e ngushta me kaldrëm, shtëpit me fasada me ngjyra të ngrohta, sheshët e vogla dhe atmosfera autentike e portit të vjetër ruajnë ende shpirtin e një fshati mesdhetar. Në një cep ndihen historia, kultura dhe një ritëm jete i qetë që e ka bërë këtë vend kaq të veçantë. Çdo moment këtu të fton të ndalesh, të shijosh bukurinë dhe të përjetosh atmosferën elegante e të paharrueshme të Rivierës franceze. Le carrelage, un vent tiède entrant douce.
et fait danser les rideaux blancs. Shiko se dashur për të gjithë ju që e keni ndjekur çdo të diel emisionin Peshkujar, por edhe për ju që jeni për herë të parë, ju tregoj që Kreçka po e bën më të veçantë ende këtë rrugtim nëpër Rivierën franceze, janë këto lule të cilat gjiten në çdo rrugicë. Pra çdo rrugicë ku kemi kaluar ne, ku kemi shkuar, janë të mbushura përplot me kësi lloj lule dhe me lule të tjera shumë të bukura. Tash po shkojmë diku tjetër, e jani me mua. Au bord du canal, on s'aime, on s'égare. Au bord du canal, le jour nous tient encore. Au bord du canal, ta voix me fait du bien. Au bord du canal, reste un peu, reste là. Les vélos passent en silence. Des enfants courent pieds nus. Un marchand de melon chante. Et je souris sans raison. Ta chemise sent le soleil, le sel, la toile, le lin. Je garde